Fort jam ftu për ati veni, bre. Në dur të kujnë e keni lonë. Atë Kosovë të shkretë. Zoti e baftë rahmet. Qa në mëre? E rrëzëni këta këtë klasë politike dhe i një ta. Ndoshi me pa dritë. E kështë është drenas për një shtrat. Që se ka ndrejtë e Ramizi e kështë marrë këtë drenasin ujë. Komplet. E shumë me shumë vene tjera. S'kini bre ju politikan, hojna i kini valloj krejt. Krejt. Ani këta, binjit e këta. Të në klasa me e ultë. Po që ja zezë. A po të të bislimin atje në Zvicër, ma Gjuriqin, takimet më shefta. O pasha zotin, kur ditë s'keni me po. Me qëta njerëz. Kur, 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 hiq. Aja presidenti atje, i këshin hi për hajni, për korupcion. S'ka hi se vallahi, pe i baloni e ndukta, që kanë vjedhë. Ka hamamin shpia, në Australi, në Kosovë, gjithat pasuni me një rruga. S'ki çka jenë, veç kap e kap, kërk në burg, krejt në burg i kësha rosë, kërk, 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 ka një, ka një. Zotë shyqyr që jem që ka, apet po thëmë, që s'kisha mujtë me i bojtë. Nuk i aty njeri që puno për shtet, shumë të rrallë janë, veç për interesat veta dhe për xhepat vetë. Bre fare dalshin jara Bilali min. U qunë këta gërnaqet e dreqit pesh, t'ishin met në përullë, kishin me met krejt, më së mujtë më këthy heq, shkun atje me kuzia, me kusia, me kazana, me tenxhera, laba, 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 e në kanë vo. Pizgjedhën binin. Po shka mundin po të vynë? Kanë pizgjedhë, pizgjedhën, lalëshkën. Aja deklaron, thot, une s'kam lidhje me politikë, më së vetë kush kush, 40.000 vota. Aja tjetra, Matosh, aja tjetri, Bahtiri, këta. Po a jeni në men, bre ju? A keni men? Njerëz të më të ligj, të mundshëm i qetin në krye të shtetit. Ky Ramizi është dalë me qizme në përoja të kishë marrë Drenasin, të kishë bo helaq. Pse e ka marrë Drenasin? Se se ka rregullu shtratin. Pej që kom pas, se sa vjetë që ashtu e kalon. Se kishë marrë ujë Drenasin, mi pas rregullu shtratin e ujtë. Po, të vjedhë, me miliona. Drejt që ju hongët. Votoni që si, tani heshni, heshni. Qitë në basinur në krye aty, ku do të me kon të ldiri krejt. Krejt të hjeki, fike, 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 dhinë ta dej një të hjeki. Unë jam i pamëshirshëm ndaj hajnave dhe ndaj këtyre njerëzve që ja hani dorën popullit, bre dreq që pa jo hongër me smet. Hajde kaloni mirë.